Kursi 15 lijet, komando! Olam për tre! Nju! Ne vrat dhe tom, komando! Misioni kursit komandë është të transformoj ushtarakët që përzirën të jenë pjesë e kursit komandë nga një ushtarak konvencional në ushtarak të përgatitur dhe të aftë dhe të vepruar në çdo situatë në kushtet e vështira moti dhe tereni në interes të misionit të bataljonit komandë. Një kurs i vazhdimësis dhe nuk është i pari, zhvillohet për rujtjen e operacionalitetit dhe gatishmërisë së batalionit komando, si dhe rifreskimin e her pasheshëm të trupave komando. Risi për kursin e 15 komando është pjesëmarrja e efektivave nga repartet e tjera të forcave të armatosura, gjë e cila rrit interesin për të bërë pjesëtar i këtij batalioni elitë. Don't follow!